Tri zonat në luginën e Drinit, Komani, ishulli i Sardës në Valdejës dhe një pjesë e Lezhës mbarti një trashëgimi arkeologjike e cila njihet shumë pak. Një takim të Aleancës Franceze dhe Departamentit të Romanistikës në Universitetin e Shkodrës për gërmimet arkeologjike në luginën e Drinit, arkeologja dhe kërkuesja shkencore pranë Qendrës Franceze të Kërkimeve Etlevan Albani, thotë se ka ende fakte të panjohura mbi vend banimet e lashta dhe kulturën arbërore. Ky rajon midis lindjes dhe perëndimit mbart një trashëgimi të jashtëzakonshme arkeologjike. Ende pak prej tij njihet dhe akoma më pak është i vlerësuar. Por që dëshmojë ruajtje dhe transmetim trashëgimie, të pajisura me mure mbrojtëse dhe hierarshizim të hapësirave urbane, këto qendra disponojnë ndërtesa elitare me karakter civil dhe ushtarak, shumë kisha të identifikuara, prej të cilave janë gërmuar 14 në Sardë për shembull, 9 në Koman, apo 3 vetëm në qytetin e sipërm të Lezhës, të dhonat të cilat përfshin një periudhë kronologjike rreth 900 vjeçare, dëshmojnë për varrezën më të madhe mesjetare në Koman, gjithnjë, deri tani të gërmuar në territorin shqiptar. Këto zona arkeologjike në Koman, Sardë dhe Lezhë, tepër të rëndësishme, po vuajnë shpopullimin, thot arkeologja në Albani, ndërsa e cilëson si një gabim thelbësor faktin e turizmit masiv në lumin e Shalës, sepse mund të sjellë dëme të mëdha. Në një rajon që pothuajse po zbrazet, nuk disponoj mende format e duhura dhe të mjaftueshme në kontrollin e territorit. Kushdo mund të shkojë, kushdo mund të bëjë çdo dojë. I japin si shembull arritje. Në fakt janë shembuj të gabimeve thelbësore që ne po bëjmë në trashëgimin, në vazhdimsinë e trashëgimisë që posedojmë. Aktivitetet janë transformuar tërësisht për shkak të rritjes së turizmit ujor, deri në 2000 vizitor në ditë. Arkeologja në Albani tregon edhe masa që duhet ndërmarr për të mos lejuar shkatërimin e zonave arkeologjike në Koman, Sardë dhe Lezhë. Një zhvillim i kontrolluar i turizmit ujor. Nëse zbam ta humbim, nuk do shkojmë më njëri në Shalë. Kontrolli i rrept i ndërtimit, menaxhimi i fluksit të vizitorëve, rezervimi i biletave, duhen vendosur biletat për luginën, ndalimi i sporteve me motor, krijimi një ekonomie hibride, duke kombinuar veprimtarinë bujqësore dhe të shërbimit. Jo të gjithë do ngasin varkat, drejtimin, akomodimin, promovimin dhe shitjen e produkteve vendore. Dy probleme thelpsore janë rrugët, sidomos rruga kryesore është një nga rrugët më të famshme nacionale të Shqipërisë, e cila është akoma e shkatruar. Vë në rezik jetën e shumë e shumë turistëve, banorve, po e po. Drejtuesi i Aleancës Franceze në Shkodër, Dhurata Hoxha, thotë se ky takim për gërmimet arkeologjike lumin e Drinit zhvillohet për të promovuar Shkodrën pranë publikut frankofon. Zgjedhja e këtij argumenti e kësaj tematike të këtij takimi nuk është rastësore, është në kuadrin e një cikli takimesh, konferencash që Aleanca Franceze e Shkodrës ka ndërmarrë që vitin e kaluar, të tituluar në kërkim të gjumëve franceze në Shkodër, për të promovuar rajonin e Shkodrës pranë një publiku frankofon, por edhe më gjërë. Kërkimet arkeologjike në luginin e Drinit nga arkeologja Etlevan Albani, me mbështetjen e Qendrës Franceze të Kërkimeve Shkencore, vijojnë prej afro 15 vitesh. Tashmë është momenti që institucionet qendrore të reagojnë për të mos lejuar shkatërimin e këtyre pasurive të trashëgimisë që tregojnë mbi identitetin e kombit shqiptar.